Ish ministri i mjedisit Lefter Koka hodhi akuzat të rënda ndaj ish kryetare se Lëvizje Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi, duke e bërë përgjese se ndodhet pas qelis prej akuzave të saj për inceneratorët që si pas ti nuk qëndrojnë. Si mundet një prokurori të marë për bazë kallëzimin e një të çmendure si Monika Kryemadhi dhe ti mjaftoj për të arrestuar qytetar të pafajshëm? Unë i kam shërbyer këtij vendi me besnikëri dhe në përputhje me ligjin. Mirë, unë që u dogja dhe do dënohem, por gjykata duhet të qëndroj me dinjitet dhe mos të arrestoj njerëz të pafajshëm. Pas kësaj deklarate, Lefter Koka nuk u ndje mirë nga zemra dhe bluzat e bardha, erdhën me ambulancë për ta marrë nga salla gjyqit, ndërsa avokati i tij kërkoi pushimin e çështjes. Në seancën paraprake, bazuar mbi kërkesën për bashkimin në një dosje të inceneratorëve të Elbasanit dhe të Fierit, në sallë ishte edhe Alqi Blako, në kohën e firmosjes së kontratave koncensionare të inceneratorëve. Sekretari përgjithshëm i Ministrisë së Mjedisit, ishte deputeti, kërkoi pushimin e akuzës për shpërdorim detyre pasi sipas tij, statusi që mbante në ministri nuk mund të cilësohet zyrtar i lartë dhe rrjedhimisht nuk mund të jetë kompetencë e gjykatës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Kërkesa avokatëve të Lefter Kokës dhe Alqi Blakos u rrëzua nga gjyqtarja Fiorella Davidi dhe vendosi që dosjet e inceneratorëve të Elbasanit dhe të Fierit të vazhdojnë të gjykohen të ndara në gjykatën e posaçme, ndërkohë që më herët e njëjta kërkesë është rrëzuar edhe nga gjyqtarja Rudina Palloj, që po e gjykon çështjen e Elbasanit në seancë paraprake. Pas zgjatjes së disa orë, prokurori kërkoi ndërprerjen dhe marrjen e deklarimeve të pandehurve në një tjetër seancë që u caktua në 22 shkurt, ku pritet të merret edhe vendimi nëse çështja e inceneratorëve të Fierit, ku janë të akuzuar 20 persona, do të kaloj apo jo për gjykim. 4 milion euro dyshohet se u paguan për punë që nuk u kryen asnjëherë, ndërsa 60 milion lek është dëmi i shkaktuar në buxhetin e shtetit në skemën e mashtrimit.